E tash kjo është në stilin e rrofshit dukagjinit. Muzikalisht i bjen ky e kënen dur, po. A faktikisht rrofshi Kosovës tani takon e kënen në mol. Suze za moperia raini Nukhkele do viren me dojni E nukhkele ne me doli si vjeti Per qani olu që nai kajtiki Shad jo e te ringe A e dit non dhe ku dhe kanë shtije A e dit non dhe ku dhe kanë shtije Por e treja dhe në rishan i blije Vore treja në reçat blinje A mi e pizënon të shkoj të rije E a mi e pizënon të shkoj të rije Se kom posënon shumë jajrajnije Te vor jo shkolle Nis me një djolli Te vajtojni E nis me një djolli Te vajtojni Qupo i thot O more shkolle rajni Qupo i thot mo Mërë shkodë rajni, a e di beseni që majke dhajni. A di beseni që majke dhajni, ke pëthën djoni se jo mazi dhajni. Pa thonë djojnë se jo mazgojni Plumi jo i pushke se nuk o qka më bojni Plumi pushke se nuk o qka më bojni Gjilja e topin s'mune du me më zani Ato pitë s'munde do dhe më zoni Kur ta njësë zë zoni në tajni E kur ta njësë zë zoni në tajni Dek me kodë ofë që najni kodë Shumë e bukur, faleminderit shumë.
Besoj që dhe shikuesit po knaqen në këto momente të risa për ju të gjojnë. Me të vërtit shumë knaqësi. E tash, kjo ishte në stil në Rafsh Dukagjinit. Kjo apo? Interpretin po. Po. Mirë, si të bëhet kjo në Rafshin e Kosovës? Po tash në muzik, muzikalisht i bjen, kjo e kënën në dur. Po. A faktikisht, Rafsh i Kosovës ta e kënën në mall. Që veç ta sa për asishe. Po. Shkoj në dur. E draste dhe ku të kush po mkojde Kani syze za moroj peroj aradni Qështu shkon? Mol, dor Pikresht dhe dëgjua Rafshi, i dukazin të rafshi kënej